Menopauza është periudhë e caktuar kohore, do të thonë një vit pas ndërprerjes së ciklit apo pas ciklit të fundit menstrual. Që do të thotë se pas përfshin një periudhë kohore dikun më shpeshta ku do të thonë dikun mesatarja paraqitjes së menopauzës në vendin tonë dhe në përgjithësi është dikun mosha 51 vjeçare, mirëpo varion, do të thonë në disa raste është prej 43 vjeç deri në 57 vjeç. Që do të thotë që në këtë interval kohor mund të paraqitet kjo periudhë menopauzës. Do të thonë, duhet ta dinë që në menopauzë, sepse në popull e din, pjesa më e madhe si terminologji, mirëpo ekzistojnë edhe disa ndryshime sepse në ato që ka i din në përgjithësi në popull janë ato ndryshime që ndodhin në organizmin e një femre për shkak të tranzicionit menopauzal. Edhe ky tranzicion menopauzal paraqitet me ndryshime të gjendjes së përgjithshme të organizmit, e këto ndryshime pastaj këto në aspektin shëndetësor dhe mjekësor janë para menopauzës apo premenopauzal. Dhe në këtë rast normalisht që normal këto paraqesin ndryshime të organizmit të femrat, fillimisht është me ndërprerje të ciklit menstrual, apo çrregullimet e ciklit menstrual si fillim para menopauzës, ku pas moshës 37 vjeçare fillojnë disa ndryshime, sepse deri prej paraqitjes së ciklit të parë menstrual në moshën e një femre, siç është menar, ka paraqitja e parë e ciklit menstrual quhet, dhe deri në moshën 37 vjeçare, shumica e femrave vetëm në rastet kur ka shtazani, ndodhin deri në 13-14 cikle në anën e vitit apo ovulacione, duke marrë parasysh se një cikël menstrual mesatarisht është 28 ditësh. Dhe normalisht pas moshës 37 vjeçare fillojnë këto ndryshime graduale me u paksu numri i cikleve menstruale në anën e vitit, që vjen deri në 12-11 dhe pas moshës 40 vjeçare vjen të reduktu kjo për faktin për shkak të reduktimit pastaj të folikulave që ndodhin në nivel të vezoreve. Do më thonë taj e femër. Dhe normalisht, pas periudhës, pas moshës 40 vjeçare, këto ndryshime vinë duke u shprehur edhe me simptoma.